biletat 10-12 euro bëjnë, mund të vinë të votojnë këtu. Pra të drejtën e votës e kanë të garantuar, vinë këtu, votojnë, dhe vota e tyre është e barabartë me timen në gjithë kujtjet. Po janë ata pronarët që shteti vetë që u bërtasin dhe surabin leje, sidomos ose duan të vinë nga Greqia. Por, jo, zonja, si e ka jo, zonja Mitsotakis është, jo, nuk është zonja Mitsotakis. Bakojani. Zonja Bakojani tha që ne mund t'i përdorim ata, tha politikisht, shumë më tepër se sa çdo t'i përdori Edi Rama politikisht tu, tha zonja Bakojani në një akt të turpshëm e të neveritshëm për një grua në radhë pare, pastaj për një politikane europeiste në radhë të dytë. Megjithatë është çështja e saj, as thash, vjen deri këtu edhe nuk kalon më tutje. Por, pa tjetër që ne duhet garantojmë votën në distancë. Tani që të garantohet votën në distancë, besoj, jam munduar t'ja u shpjegoj, edhe atyre djemve dhe të tjerë që më kanë shkruar, më kanë kontaktuar e thjemë, duhen 35-at e votave të kuvëndit Republikës Shqipërisë. Nga një herë më thonë, kur doni ju i gjeni. Kur i kemi gjetur ne, s'kan lënë laf pa thëmë për ne, përfshirë dhe juve. Kur i kemi gjetur? Për qëllimet e mira? Mirë, natyrisht është relative se kush është qëllimi mirë dhe kush jo. Jo, qëllimet e mira... Problemi është që ne dojë të përpara. Ti mund kontestosh që unë jam për qëllimeve të mira, të s'ma kontestosh do të apë? Jo, nuk ta kontestosh të gjë. Biletet e grupë pyet për Partizan, ishtë ke qëllimet e mira. E vetë një tifozit Tiranës që pyet për qëllimet mira edhe për Partizan. Po s'mlet që m'peka më mra me Tiranën. Magazon tribunën bë. Do me thënë, unë jam i bindur që ne duhet shkojmë për para, për votën në distancë të çdo shqiptari ku do që jeton. Ilirancë e Libashi. E ka si e në dobozim që ne e kemi pranuar. I sakt për këtë punë. Që ne e kemi pranuar. Që vjen edhe nga ju. Edhe njëherë. Që pranohet edhe nga pala tjetër. E kemi pranuar. Ta ka si e propozime konkretisht, zotit Brashe. Ti dile dhe shërë votën dhe tua. Êshtë një propozim. Pastaj lërja, përqeka. Êshtë një propozim. Ati poltore se të të po apo jo. Êshtë një propozim që unë e pëlqej. Me qëra fjallë, me qëtet për qëllimit e mira. Nesër të më japin. Mashuranca juaj. Unë? Mashuranca juaj. Oke. Kush është ky? Do me thënë, unë jam shumë dakord të votoj që nesër. Po kërkojnë sqarime për çështje teknike që nesër mos kontestohen zgjedhjet. Tani, midis variantit që ka propozuar Celi Bashi dhe variantit që ajtë bëjmë një tender, gjemi kompani postare e cila do merret me këtë punë e temaj që propozon për dëja, unë jam me variantin që ka propozuar Celi Bashi me përmirësime. Do më zdoshme që shtojnë garancit që aji proces tjetë transparent në radhë parë, e mbi gjitha, i lishëm dhe i besushëm edhe për ata vetë që janë atje e që do votojnë, edhe për ata. Me qëllim që zgjedhjet e vitit 2025 mos kenë një arsye tjetër pse të kontestohen. Pra mos kenë edhe një arsye plus përveç arsyeve të tjera që janë prezente gjithkohës në çdo moment të tjerë me radhë, këtu të brëndshme, kontare, pra mos kenë dhe një arsye të jashme për të kontestuar. Sepse është ideja që pretendimi që ne kemi. Partite temi tradicionale apo të vjetër shqiptare, që ojnë si doni, jeni midis tradicionales e të vjetër, se edhe Partia Socialiste u bë 32 vjetë aktive në politikë, dhe këtu s'po hytë historisë vjetës saj, kanë frikë nga vota e emigrantëve. Dhe në fakt, e vërteta është historia ka të reguar që emigrantët jo domosdoshmërisht votojnë një lojësi njerëzit që jetojnë brënda. Ama. Këtu fuset e Kosovën, pa ma fuset e Italina. Ama, emigrantët jetojnë një ambient që është kompletin ndryshëm nga ambienti shqiptarë, që do të thotë, që janë edhe më shumë të ambientuar me atë që është europian e që duhet në bështetu. Janë të ambientuar shumë dhe më tepër me atë që është reform, edhe që duhet në bështetur. Janë të ambientuar edhe me efektet negative që apo goditjet që merë ekonomia gjithë një e më shumë, e që normalisht duhet reflektuar për kundrejt tyre dhe duhet reflektuar edhe me votë. Kështu që nuk është një mas e tilë që duhet parë me skepticizm. Po duhet pranuar. Me frikë dhe mu, skepticizm është tjera, po mu sa shikoni me frikë. Frika është akoma më larkë. Po them me skepticizm, është një masë që duhet përfshirë, duhet bërë pjesë e një procesi zgjedhor dhe natyrisht e zgjedhjes për të ardhmen e Shqipërisë, pa më të voglin diskutim. Ero, me gjitha të turi i kryeministrit dhe takimet e ti masive, super të organizuara me diasporën, Shqipëtarë bën një moment
jo pak të rëndësishëm për Europën, no? Dhe delikat, pasi në pak javë janë dhe zgjedhjet europiane, në cilat dhe bashkimi Europian do marrë një fizionomia, do marrë një drejtim të caktuar, dhe paradoksalisht mund ndodhi që pikërisht momentin më të mirë që Shqipëria ka në procesin e integrimit, edhe në raportet me shtetet me cilat dikur kanë qenë shumë skeptike, Franca, Holanda, Spanja, cilat sot janë shumë pro Shqipëris, kjo që befas mund ndryshojnë qershor. Po, është edhe ky rrezik. Është edhe ky rrezik apo jo? Është edhe ky rrezik, sepse po e marr nga fundit që e nisët ju. Në Spanjë është rritur voksi jashtë masë. Domethënë dhe natyrisht përbën një rrezik, për më tepër në një vend që e ka pasur fashizmin problem shumë të madh. Le Pen thonë për herë të parë mund të fitojë zgjedhjet, edhe ato presidenciale. Presidenciale nuk e di, sepse Franca ka treguar që në një moment caktuar bën bashkë gjithë faktorët kundër këtyre. Po thonë që kësaj radhe Shqipëria flasin ndryshe. Por patjetër që Le Pen mund të jetë një forcë shumë e madhe në Spanjë, në Francë që do të ndikojë mbi Europën. Ama keni parasysh një gjë që Le Pen javën si shkoi bën një deklaratë shumë të fortë kundër AfD-s në Gjermani, duke cilësuar si një organizatë që ka shkuar shumë larg e që natyrisht krijon. Pra e thoni që do ketë një moment reflektimi dhe brenda të djathës ekstreme. Po patjetër, ajo që mua më shqetëson është marrëdhënia e të djathës ekstreme me Rusinë, me Kinën. Po, patjetër, ky është një problem shumë i madh që do ketë ndikim shumë të fortë mbi të ardhmen e Bashkimit Evropian. Sa kohë që Bashkimi Evropian është shumë i qartë dhe mbi të gjitha është i qartë edhe brenda NATO-s për rrezikun dhe qëllimet malinjë që vijnë qoftë nga Rusia, qoftë edhe nga Kina, po ky është një problem shumë i madh. Por patjetër që forcat liberale, të majta, të djatha liberale të qendrës, të gjelbërta, patjetër që duhet reflektojnë ato protestat e fermerëve. Për javë të tëra jo vetëm në vendet e Bashkimit Evropian, po edhe në Bruksel vetë, nuk do të ishin të tilla nëse Brukseli, pra Bashkimi Evropian, do të kishte patur një reflektim akoma më të thellë në raport me politikat, qoftë ambientale, qoftë edhe ato përkundrejt ndryshimit të klimës, me qëllim që të gjendej një ekuilibër që nuk dëmtonte prodhimin, të ardhurat e fermerëve, në krahun tjetër reduktonte në maksimum efektet negative të shfrytëzimit ekstensiv të tokave bujësore edhe me gjërë sësa kaqë. Më duke sigur për fletë për drejtë e fermerve të divjakës dhe të lushnjës, me të njëtën pasion. Po, hyma ty pastaj nuk dalim më, po unë të ndërë që... Po, edhe duhet logarit në opozit të pastaj. A ty më logarit në opozit në gjithë moment, do më thënë, sepse e di shumë mirë se që po e gjenë ata njerës. Po, do flasim për këtë në pjesën e dytë. Natyrisht, aty kemi, do më thënë, ndërthurët edhe politika e BE-s në raport me bujqësinë, veçanërisht në vendin e zhvillim siç jemi ne, ku kemi një ngërt shumë të madh, të cilin duhet të adresojmë sa më parë të mundur që edhe ne të rikthehemi, të përfitojmë kësaj radhe drejt, lishëm, në mënyrë të barabartë e transparente nga fondet e Bashkimit Evropian. Por të rikthehem kjo pyetja juaj, po ka një rrezik shumë të madh. Dhe unë mendoj që Edi Rama po bën mirë që po i orienton shqiptarët përkundrejt partive europeiste. Pra ju thoni Rama po ka kaktën në paketën e qëllimeve të tij? Tash është evidente. Është evidente gjëja që mënyra se si flet, mënyra se si merr shembujt, mënyra se përtej shembujve historik shqiptare kështu me radhë, sepse edhe në Greqi, edhe dijen Itali evokoi edhe shqiptarët e vjetër. Nuk duhet të harrojmë këtë gjë, nuk duhet të harrojmë arvanitet atje, ashtu siç nuk duhet të harrojmë shqiptarët e Ilirisë, Skënderbeut, që vajtën, vendosën Sicili dhe janë një shembull epik se si mund ta mbrosh origjinën tënde në mënyrë fantastike, të trashëgosh gjuhën për 500 vjet. Për 500 vjet është një sipërmarrje e pajtaruash ashtu siç ka qenë para 500 vjet. Dhe taruash, siç ka qenë në leksikun që ka qenë para 500 vjet. Kjo është pastaj një mënyrë tjetër. Dhe mos pranosh absolutisht asnjë ndërhyrje. Asi ndërhyrje brenda ati komunitetit të. Dikush mund të ta, është korrekt e kështë për në Rama, që futet në politikën e brëndshme të po pse jo, ne jemi një vënd që e kemi një farë, ku kemi drejtë së cilit kemi ndërtu rrugën e shpresës. Tani, ta humbim atë shpresë? Në qofë se këto forcat ekstremiste, përgjithsisht të djatha, vendosin ta shpërbëjnë bashkimin e Europian, qëfar ndodhë me rrugën tonë që kemi nisur? Qëfar ndodhë?
Po tani unë sikur këto forca të djathtë thon boll, Europa na mjafton kaq sa kemi dhe nuk duam brenda ne.